Në procesin e integrimit evropian, mbrojtja e mjedisit është një ndër kapitujt më të rëndësishëm të negociatave për anëtarësim të Shqipërisë. Shefi ekzekutivit Edi Rama vlerëson se përgjegjësitë e vendit dhe të gjitha sipërmarrjeve në mbrojtje të mjedisit janë të mëdha. Dhe ligjet për përgjegjësinë e zgjeruar të prodhuesit dhe menaxhimin integruar të mbetjeve janë një shëmbulltyr e kësaj faze 3 dhe së shpejti do t'i kalojmë parlamentit. Ndërkohë që sipërfaqja e mbrojtur e Shqipërisë është rritur nga 17% që ishte kur ne e morëm të detyrë në afro 22%. Një ndër sektorët që konsiderohet si motor zhvillimi dhe njëherë është prodhon më shumë mbetje është turizmi. Kryeministri theksoi rëndësinë e respektimit të mjedisit për ta shpëtuar nga çfarë cilësoi terrorizmi ekologjik. Ka sjellë rezultat një angazhim të përgjithshëm të sipërmarrjeve hoteliere për të garantuar përpunimin dhe filtrimin e ujrave të ndotur dhe për të ndalur atë terrorizëm ekologjik që ka karakterizuar për shumë e shumë vite zhvillimin e turizmit dhe të infrastrukturës hoteliere me hedhjen në det të ujrave të ndotur. Kreu qeverisë tha se janë marrë masa dhe u shpreh i bindur për respektimin e tyre, duke mëndësuar që sezoni i ri turistik të jetë shumë pozitiv.